I e i vdekur pasi e spion. Mesazhet rënditës nëpërmjet një zarfi i ka ardhur 29-vjeçarit Nerti Hoxha nga fshati Miras i Korçës, i cili punon si transportues lëndësh drusore. Sa kaq bashkë kanë gjetur me mesazhin kërcënues, i riu ka gjetur në ambientet e garazhit të shtëpisë edhe një sasi tritolin me fitil dhe detonator. Ndër të tjera në zarf shkruhej: "Je spion, je djalë legend, mos u merr me drutë se do të vrasim dhe do të shuaj me gjithë familjen." Ndërkohë i ati i tij, Ylver Hoxha, me një prononcim për mediat, ka pohuar se familja e tij është kërcënuar edhe një muaj më parë, ku një letër me përmbajtje kërcënuese është gjetur në makinën e djalit të tij Nertit. "Valla, më të fut me makinë në garazh, atje kemi pak dru për veten tonë. Kur hap më derën e garazhit, se kishim hapur ka dy javë derën e garazhit. E hap më dje kur hyjnë ata djem ka kemi dy punëtorë që punojnë me neve edhe djali atje vajtën edhe gjetën një kalep tritorje një zarf. Po ky zarf është edhe dytë që është hedhur, se një herë ka një muaj është hedhur një zarf parë, po i kemi në gjan makinës. Na kërcënon atje, na janë fjalë ofenduese. Do t'i vrasim, do kalojmë bilisht, nisi pun policia, këto janë dy gjëra, këto gjëra janë." Ai ndër të tjera sqaron se familja e tij është në konflikt të hapur me një tjetër familje për pronësinë e një dyqani, të cilin e shikoni në këto pamje. "Kaq, me njëri konflikt kemi vetëm për një pronë të një dyqani kemi atje, vetëm me këtë. Konflikt me fshatare, me devolle, me korçës kemi njëri, jemi njëri të njëjtur, njëri të punës, njëri të ndershëm. Kaq diu më shumë se kaq dimë neve." "Po, të pronësinës, të pronësisë, kaq." Policia ndërkohë vjen në hetime të intensive për zbardhjen e plotë të kësaj ngjarje të rëndë.